nderuar zonja dhe zotri, të dashur bashkombas, në emër të ambasadës së Shqipërisë, neve dëshirojmë t'ju falenderojmë përzemërsisht për pjesëmarrjen tuaj sot këtu. Dhe ditës së shlirimit t'i festojmë për herë të parë këtu në Luginën e Preshevës. Shikues të nderuar, përshëndetje. Në fund të muajit nëntor, në Preshevë dhe Buenos, është festuar Dita e Flamurit Kombëtar Shqiptar. Si asnjëherë më parë, organizimin për këtë ditë e ka bërë Ambasada e Republikës së Shqipërisë në Beograd, duke përkujdesur që gjithçka të shkojë sipas rregullave diplomatike dhe ligjeve në Republikën e Serbisë. Do të shihni se si u prit kjo organizim në mesin e shqiptarëve në këto dy komuna. Shqiptarët në përgjithësi, përveç festave fetare, si festën më të rëndësishme historike, e festojnë ditën e pavarësisë së Shqipërisë më 28 nëntor. Në popull, kjo datë njihet më tepër si Dita e Flamurit. Në Preshevë dhe Bujanac, kjo ditë është e ndjeshme për shkak edhe të ligjeve në Republikën e Serbisë, ku përdorimi i flamurit dhe simboleve të një shteti tjetër janë të kufizuara. Por këtë vit, Ambasada e Shqipërisë në Beograd është përkujdesur që këtë ditë të jetë në mesin e shqiptarëve në jug të Serbisë. Në vend të pritjes së zakonshme në Beograd, pritja ishte organizuar zyrtarisht në komunën e Bujanacit. Fillimisht, një ditë përpara, ambasada në bashkëpunim me Këshillin Kombëtar Shqiptar dhe komunën e Preshevës, në Shtëpinë e Kulturës në Preshevë, kishin organizuar një koncert të shkurtër me Shoqërinë Kulturore Artistike Preshevë dhe shfaqjen e një filmi të vjetër. Fillimisht, Niko Qiri i organizimit, shkëlqësia e atij ambasadori Bardil Canaj, përshëndeti të pranishmit dhe tregoi për idenë e organizimit të pritjes në këto dy komuna. Jam shumë i emocionuar, i lumtur që ndodhem pranë jush që festat e shpallës pavarësisë për vjetorit dhe ditës së shlirimit të festojmë për herë të parë këtu në Luginën e Preshevës. Kur ne si staf të ambasadës së Republikës Shqipërisë Serbi propozuam që këto evente për herë të parë të bëjmë Luginën e Preshevës në bashkëpunim me ju, kur ja thash për herë të parë zonjës Ardita, zotit Nevzat, deputetit, profesorit, zëvendës kryetarit, e të tjerëve, shikoja që si të tyre hapeshin edhe kishin emocion më shumë se ne. E thash, çfarë më bëhet? Aty ndjeje atë dhe dashurin që është prezenc këtu të ju dhe ne detyrimin që t'jemi akoma më shumë prezent këtu e të punojmë për forcimin e marrëdhënieve dhe kontributin e Shqipërisë në të gjitha fushat dhe nevojat që keni. Pas fjales për shëndetse, programin e filloi grupi lokal i artistëve Preshevë, të cilët me disa këngë popullore arkëtuan mysafirët. Pas disa këngëve, në radhë ishte shfaqja filmit si ngjarja kryesore e kësaj nate. Koncerti në vitin 1936 është filmi i cili u shfaq për mysafirët në sallë. Një film i realizuar në vitin 1978, por i digitalizuar së fundmi nga arkivi qendror shtetror i filmit, me disa skena dhe komike, ku prezentohet ngjarja organizimit të një koncerti në një qytet të Shqipërisë së mesme, para luftës së dytë botërore. Si janë nga, këto këndojnë për popullin e thjesht, për njërësin e mirë, janë zënjët të ndëruar. Pas përfundimit të filmit, u mbyll edhe nata e parë e organizimit nga ambasada. Mysafirët ishin të kënaqur me iniciativën e ambasadës së Shqipërisë në Beograd,
që për her të parë po organizohet diçka institucionale. Unë u befasova shumë për të mirë idejën që e ka pas ambasadori i Shqipërisë, shkërësia ti, që të bëjë një organizim të tillë në Preshevë, bashku me ne, na ka nderuar shumë neve, si shqiptarë që jemi këtu në Luginë Preshevës. Me të vërtet nuk kam fjalë që të përshkruaj këtë iniciativë që ka marrë ai, shpresoj që të vazhdojë edhe në vitet e ardhshme. Kjo është një ndjenjë e veçantë për Preshevën se për herë të parë ambasada e Shqipërisë organizon festën e pavarësisë së Shqipërisë në Preshevë. Krenaria është për Preshevën dhe për të gjithë Luginën. Shpresojmë që kjo e sensibilizon edhe gjendjen tonë këtu. Preshevë na bën pak më të sigurt mundi sepse kur kemi ambasadën këtu, dimi pak si më të lirë dhe më shumë gjallëri. Po, këtu në Luginë Preshevës, çdo organizim nga ana e shtetit tam, Shqipërisë, është shumë domethënës dhe është shumë i rëndësishëm për neve, sepse është frymëzim për të vazhduar tutje ne këtu. Është një infuzion për gjithë qytetarët e Luginës Preshevës. Thot populli për mirë kur s'është vonë, apo më mirë vonë se kur. Për ndryshe, kjo është më se nevojshme që ta bëjë shteti shqiptar, për shqiptarët, se edhe ne jemi shqiptarë, nuk kemi faj që jemi jashtë Shqipërisë, prandaj është obligimi shteti shqiptar që t'interesohet për popullatën e vetë, kudo që janë. Vlerat kulturore, konkretisht trashëgimia e artistëve tonë, si dhe mënyra se si është gjetë ambasada bashkë me partnerët e vetë, këtë rast Këshilli Kombëtar Shqiptar dhe Komunën e Preshevës, ka qenë një mundësi e mirë me prezentu dhe me shënu në këtë fest edhe këtë datë shumë transishme për një. Kështu që unë po besoj që mënyra ma e mirë për me arrit diversitetin kulturore dhe të mirat e popujve është për mes kulturës. Si bashkë organizatori ambasadës, kanë qenë edhe Këshilli Kombëtar Shqiptar dhe Komuna Preshevës. Kryetari i KKSH-s tregon për rëndësinë e një organizimi të tillë në këto komuna. Realisht, sot ishte një ditë historike për ne, për shqiptarët e Luginës Preshevës, sepse është hera e parë që ambasada e Republikës së Shqipërisë në Beograd, në bashkëpunim me dy institucionet e tona, pra me Komunën e Preshevës dhe Këshillin Kombëtar Shqiptar, po organizojnë ngjarje kulturore me rastin e festave të nëntorit. Normalisht që duket simbolike, po ka peshën e vet, unë besoj që kjo të ketë kaje tradicionale dhe normalisht sa më prezenca e shtetit shqiptar tregon për një lloj kujdesi për celën shqiptarët e Luginës Preshevës kanë jashtëzakonisht nevojë. Ambasada e Shqipërisë në Beograd ishte për kujdesur që gjatë dy ditëve të organizonte sipas protokollit, duke ju përshtatur rregullave diplomatike dhe ligjeve të Republikës së Serbisë. Dita e dytë ishte edhe manifestimi qendror 28 nëntor, dita e pavarësisë së Shqipërisë, i gjente shqiptarët në Buenos dhe Preshevë para një organizimi institucional të rrallë. Zakonisht, ambasadat e UE në Beograd presin mesafir në selit e tyre apo diku në ndonjë restoran për të shënuar ditën e pavarësisë së shtetit që përfaqësojnë. Deri vitin e kaluar, njëjtë kishte vepruar edhe ambasada e Shqipërisë, duke përzgjedhur një lokacion në kryeqytet për të shënuar 28 nëntorin. Këtë vit, në vend të Beogradit, ata kishin zgjedhur një restoran në mes të Bujanocit dhe Preshevës për të organizuar pritjen zyrtare. Për të qenë më afër shqiptarëve, ambasada kishte ftuar mysafir nga të gjitha shtresat, por edhe zyrtar shtetror dhe mysafir nga diplomacitë tjera. Ftesës ju kishte përgjigjur pozitivisht edhe sekretari shtetror në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Republikës së Serbisë, Nikola Stojanović, i cili dukej se po ndihej mirë nga mikpritja edhe e vendasve. Pas intonimit të himit nga të dyja shtetet, për t'i përshëndetur mysafirët, fjalën e mori ambasadori Bardil Canaj, i cili edhe njëherë përmendi rëndësinë e një organizimi të tillë në mesin e shqiptarëve. Nderi veçantë që organizojmë për herë të parë një pritje kombëtare në Luginën e Preshevës. Është nderi për me që na e krijuat ju. Prandaj, para se të filloj, ju shpreh një njohje të thellë në emër të gjithë stafit të Republikës të Shqipërisë dhe të selisë diplomatike të saj në Serbi. Ai potencoi edhe marrëdhëniet gjithnjë më të mira mes Shqipërisë dhe Serbisë,
të cilat do të ndikojnë pozitivisht edhe për shqiptarët në jug të Serbisë. Kam kënaqësinë të theksoj se Shqipëria dhe Serbia po intensifikojnë dukshëm marrëdhënie të gjithanshme bashkëpunimin dy palësh në gjitha fushat, të cilat po përshpejtojnë jo vetëm kooperimin ndërballkanik, por dhe rrugëtimin së bashku për të bërë antarë me të drejta të plota të bashkimit evropian. Në salën ku po mbahej pritja zyrtare, ishin vendosur edhe shumë fotografi historike nga Shqipëria me përshkrimet në gjuhën angleze. Organizimet e tilla zyrtare janë të domosdoshme në Preshev dhe Bojanoc, pasi jep sinjale se Shqipëria mund të përkujdeset institucionalisht për shqiptarët në jug të Serbisë. Për ish-deputetin Fatmir Hasani, ngritja nivelit të organizimit nga institucionet shtetërore është lehtësim edhe për shqiptarët që jetojnë në këto komuna. Të organizime sigur ki i sotit, se kemi pas edhe tje organizim, janë mjaftë të rëndësishme edhe për popullatën shqiptare edhe për pakizën shqiptare në Serbi. Ne e cilësojmë dhe i falemnderojmë për këto organizime, për shkak se ne ndihemi më të lirë, ndihemi më mirë që në këtë mënyrë ambasada shqiptare ka organizuar këto dy ditë manifestimet e ditës së flamurit 28 nëntorit. Të gjithë këtë punë që e kam bërë është në dobi të popullatës shqiptare dhe për ngritjen e nivelit të organizimeve sa i përket ambasadës shqiptare në Beograd. Prezenca Shqipërisë në organizime të tilla apo duke ndihmuar edhe në projekte konkrete është e domosdoshme për shqiptarët në Buenos dhe Preshiv, vlerëson këshilltari komunal në Buenos Rahim Salihu. 28 nëntori, dita e pavarësisë Republikës së Shqipërisë, e njohur brenda shqiptarëve si dita e flamurit, është një festë e cila i përket të gjithë shqiptarëve gjithandej, prandaj edhe shqiptarët e luginës së Preshevës në ditë vite me organizime dhe manifestime të ndryshme e shënojnë këtë ditë të shenjtë për ta. Është hera e parë këtë vit që ambasada e Republikës së Shqipërisë me selinë në Beograd ka marrë për bazë organizimin e kësaj feste në luginë të Preshevës dhe në bashkëpunim me komunën e Preshevës dhe me Këshillin Kombëtar Shqiptar në 27 dhe në 28 nëntor në Preshev, gjithsesi në Bujanovc, ka organizuar në mënyrë zyrtare shënimin e kësaj dite të rëndësishme për shqiptarët. Për shqiptarët e luginës Preshevës, jo vetëm shënimi i kësaj dite, po prezenca e përditshme e Shqipërisë këtu simbolizon një akt të rëndësisë së veçantë, prandaj qofshin edhe këto organizime të këtilla ka një pjesë të jashtëzakonshme për çdo shqiptar që jeton këtu. Ju e dini që Republika e Shqipërisë dhe institucionet e saj, qofshin ato qendrore apo lokale, ka disa vite të cilat në mënyrë institucionale po mundohen të përkujdesen për shqiptarët e luginës Preshevës, duke financuar projekte të ndryshme në Bujanovc dhe në Preshev. Në Bujanovc e keni rastin konkret që Bashkia e Tiranës në vlerë për 500.000 eurove ka financuar renovimin e shkollës, në fakt ndërtimin e sallës sporti në shkollën e infrastrukturës në Bujanovc. Dhe kjo është mirëpritur jashtëzakonisht shumë nga shqiptarët e luginës Preshevës. Domethënë këto hapa të vogël të përkujdesjes së Shqipërisë për shqiptarët e luginës Preshevës dhe gëzimi që këto aktivitete shfaqin të qytetarët e luginës, më së miri flet për rëndësinë se sa është e rëndësishme prezenca e Shqipërisë këtu dhe ne qofsi subjekt politik, qofsi institucione, qofsi përfaqësues politik shqiptarëve të luginës Preshevës, mirëpresim çdo hap konkret të cilin Shqipëria apo nga shqiptarëve të luginës për të fiktu edhe shënimin e festës së flamurit që ndodhi disa ditë. Organizimet e tilla zyrtare janë të domosdoshme në Preshev dhe Bojanoc, pasi jep sinjale se Shqipëria mund të përkujdeset institucionalisht për shqiptarët në jug të Serbisë. Ky ishte organizimi për të cilën ambasada ishte përkujdesur që të mbante gjithçka nën kontroll. Pjesa tjetër e emisionit i dedikohet një teme tjetër. Mediat në Serbi dhe të rajonit shumë shpesh nuk raportojnë drejt kur janë në pyetje shqiptarët dhe serbët, duke qenë nga njëherë edhe nxitës të tensioneve mes etnive. Një situatë krejtësisht tjetër ndodhë me mediat lokale në Buenos dhe në Preshev. Edhepse të vogla për nga redaksit, por ndër vite kanë luajtur një rol të rëndësishëm
në përmirësimin e marrëdhënieve ndëretnike. Si territor, multietnik dhe multifetar, mediat lokale llogariten si nga faktorët kryesor të bashkëtesës së mirë në mes të nacionaliteteve. Ne kemi intervistuar disa personalitete për të marrë mendimin e tyre se si ndikojnë mediat lokale në marrëdhënien ndëretnike. Mediat në jug të Serbisë, ashtu si në shumë pjesë të tjera të vendit, përballen me sfida nga më të ndryshmet. Për shkak të vështërsive financiare, ato shpesh janë në ndikimin e faktorëve politik dhe ekonomik lokal. Përkundër këtyre vështërsive, duket se për një gjë nuk bëjnë kompromise. Ruajtja e marrëdhënieve ndëretnike është marrëveshja pa shkruar të cilën e mbajnë tuajse të gjithë. Kjo ka ndikuar që edhe qytetarët në përgjithësi ta vlerësojnë këtë mision të mediave lokale. Për dallim nga e kaluara, për shembull, nëse flasim për vitet e 90-ta, mediat kanë qenë katalizator të gjuhës së urrejtjes në ish Jugosllavi. Nëse ktheheni shikoni arkivet për shembull, e shihni si mediat kanë ndikuar të përhapet e gjuhës së urrejtjes, e cila më vonë ka kulminuar edhe me luftën të përgjakshme. Unë mendoj se ka kujdes në gjuhën e medjave në jug të Serbisë dhe redaksit, apo më thënë më mirë, gazetarët kanë kujdes, sidomos kur shkruajnë për në bashkësin tjetër etnike. Për shembull, në këtë rast, unë nuk më vrejt kove të fundit se ka një gjuhë të rejtjes nga njëra, për shembull, nëse gazetari është shqiptar, të bëj tekste apo të bëj një propagandë në aspekt ose të shkruaj se të flasë keq në drejtim të bashkësisë tjetër etnike, siç janë për shembull serbët, dhanasjalltas. Domethënë ka kujdes të shtuar, kjo ndoshta ka ndikuar edhe privatizimi i mediave, apo thonë më mirë media të cilat kontrollojnë direkt nga shteti. Mendoj se edhe projektet e përbashkëta të cilat janë realizuar në këtë drejtim, për shembull ka pasur projekte që kanë ndikuar mjaft në shuarin e kësaj gjuhe, në bashkëpunimin midis etnive të ndryshme, sidomos tek të rinj, kanë ndikuar në masë të madhe që mediat të janë një promotor i vërtet i një bashkëpunimi midis bashkësive të ndryshme etnike, gjë që në masë të madhe i ka ulur tensionet tek njerëzit e zakonshëm, themi. Mediat përmes platformave tyre mund t'i çojnë përpara proceset ndryshme radhë të parë, themi bashkëjetesën mes shqiptarëve dhe serbëve, apo edhe zbuqjen e tensioneve të cilat kanë rjedhë si pasoje politikave shumë vjeçare, do të thotë konflikteve të cilat ka pasur Lugina e Preshevës vitin 2001, pastaj konflikti mes shqiptarëve në luftën e Kosovës, dhe një farë mënyre ka prodhuar një farë urreqje në distancë e cila është reflektuar edhe në vendin tonë. Megjithatë, me programe ndryshme, me dokumentare, me emisione, me projekte ndryshme, ka pasur gjithmonë tentativa që këto të relaksohen, sepse thash, media përmes qasës saj mund ndikoj dhe mund të proklamoj dhe mund të shtyj që një komunitet të ketë bashkëpunim ndërsjellë dhe të ketë mirëqenje të përbashkët për interesin e vendit dhe rajonit. Što se tiče medija i njihovog uticaja na međuetničke odnose, mislim da imaju izuzetno veliki uticaj. Imaju pozitivan uticaj svojim istinitim i realnim izveštavanjem sa terena, daju pravu sliku o stanju u Bujanovcu i našoj opštini generalno. Tako da smatram da mediji samo poboljšavaju međuetničke odnose u našoj sredini. Naravno svojim realnim izveštavanjem i oni mediji koji realno izveštavaju kao što je između ostalog i vaša televizija. Zakonisht këqyrin me izbut konfliktet dhe krejta këto që zakonisht ne i hasim edhe mes vete, mes shqiptarve, po nuk ndodhë që mës me pas keq kuptime dhe me palën e kundërt. Po, deri tani, mediat mundohen që me shfaq pjesën më të mirë të mundshme, që besoj që kjo e bën të mundshme me po një pasqyrë tjetër të vendit tonë, Bujanac, dhe mës me shty gjeneratat, si gjeneratën temë, si gjeneratat më të vjetra, mës me qu deri me një konflikt, të u bazu në lojme që mundën më konë edhe të rajshme, spekulime, stereotipe që ndodhen gjithkon. Për të lokale që kanë besueshmëri edhe për cilën
që janë objektive, me vetë fakti nëse është objektiv, ka dhe besueshmëri më të madhe në masë. Ndërsa këto nacionale ndoshta pak më shumë janë të influencuar për politikave ditore, edhe besoj se ndikojnë edhe negativisht në raportin ose në krijimin e opinionit publik sot ne. Reflektohet ajo çka raportojnë edhe çfarë prej prizmës që ata i paraqesin. Raporte ndëretnike, sidomos raportet ndëretnike mes shqiptarëve dhe serbëve në përgjithësi, Prishtinë, Beograd, ato me një masë caktuar reflektohen edhe në nivelin lokal. Ja mislim da su lokalni mediji itekako značajni i to što radimo mi i naše kolege da je itekako značajno za neke međunacionalne odnose u Bujanovcu. Poenta, ja mogu da pričam iz ugla bujanovačkih, naravno da ćemo da promovišemo i da ćemo promovisati toleranciju i suživot bez ikakvih tih tenzija, zato što na kraju krajeva mi svi ovde zajedno i živimo i to nije, naša misija je istina i objektivnost. Istina je da Albanci, Srbi i Romi žive zajedno u Bujanovcu i istina je da ćemo nastaviti tako da živimo. I poenta priče, poenta tog naše misije, tog nekog novinarstva našeg je da promovišemo suživot kao nešto što je neophodno u opštini kakva je Bujanovac. Ne služimo se nekim senzacionalističkim temama, naslovima, ne potpirujemo ništa što ne bi trebalo da se potpiruje, za razliku od možda bi rekao bih od nacionalnih medija i prištinskih i beogradskih. Trudimo se da radimo posao, da nam istina bude prioritet, suživot, tolerancija, kao što sam već rekao. I poenta priče je da, ponovit ću se, živimo zajedno i svi treba da se tako ponašamo odgovorno, da nastavimo, da živimo zajedno i to je suština ovde u Bujanovcu. Marrëdhëniet midis shqiptarëve dhe serbëve janë komplekse për mediat, të cilat përfshin faktor historik, politik dhe kulturor. Mediat në rajonin e Ballkanit shpesh luajnë një rol kyç në formimin e opinionit publik dhe thellimin e tensioneve, por mund të jenë gjithashtu platformë për dialog dhe pajtim. Shikues të nderuar, ishte kjo emisioni Drita për muajin e dhjetor. Faleminderit që na ndoqët.